inspektimet planifikuara, të njoftuara dhe të informuara për dokumentacionin që do të kontrollojnë bizneseve. Inspektori i përgjithshëm Shëlqim Ajdari u shpreh gjatë një takimi konsultativ me komunitetin e biznesit se 75% e kontrolleve do të jenë planifikuara dhe njoftimi si përmarjes që do të kontrollohet do të jetë 3 ditë përpara. Ndërkohë i gjithë procesi kontrollit do të jetë online, çka do të ul abuzimin dhe korrupsionin në këtë proces. Listat digitale dhe kartat digitale të gjithë inspektorëve të Republikës Shqipërisë, sipas inspektorateve shtetërore, pranë biznesit, kemi dërguar të gjithë checklistat që do thotë çdo inspektorat shtetëror që vjen tani e tutje për të bërë një inspektim, do të bëjë atë inspektim mbi bazën e disa dokumenta standarde të formalizuara dhe mbi bazën e checklistave për të garantuar që çdo biznes të kontrollohet në mënyrë të barabartë. Kryetaria Unionit të Dhomave të Tregtisë, Ines Muçostepa, kërkoi në emër të biznesit që inspektorët të jenë më bashkëpunues me sipërmarrjen. Është e rëndësishme që apelimi të jetë pikërisht pranë inspektoratit qendror, në mënyrë që edhe këto raste abuzimi të vijë dhe të jetë ky sportel praktikisht, ku të gjitha sipërmarrjet mund të depozitojnë ankesat e tyre lidhur me abuzime dhe raste të ndryshme. Ne si sipërmarrje duke dëgjuar platformën që ju e sot me informuat, pa tjetër që do të mbështesim këtë iniciativë, e konsiderojmë vërtet shumë të rëndësishme. Transparenca inspektive që ne dimë që do të krijojë sa më tepër të transparentë inspektive, sa më tepër biznesit atë vetëm të qetë, aq më tepër të krijojë një klim biznesit, një klim të mirë për biznesin, do të ndihmojmë formalizimin e ekonomisë, do të ndihmojmë konkurencën e ndershme në supermarkets, dhe do të ndihmojmë pa tjetër edhe eliminimin e korrupsionit e cila dhja që tashmë vazhdojnë që të ngjerë të fjarë për rëndësishme. Por në njëtën kohë, ashtu si do t'ju mbështesim, pa tjetër do t'jemi dhe shumë të vëmendshëm për të mbikëqyrur gjithë të proces. Ndërkohë që nga fillimi i këtij viti ka nisur platforma inspektimit online, çka do nxjerrë jashtë funksionit bloqet gjatë kontrollit të bizneseve. Sipas inspektoriatit qendror, tashmë janë 500 pajisje me internet që kryejnë këtë funksion në teren, ndërkohë që pritet të ndërhyhet në ligjin mbi inspektimin për ruajtjen e aktit administrativ, çka do të rrisë transparencën në këtë fushë.